Tablet Kosova e Lirë. Heroizmi i dëshmoreve të lirisë. Sokolesha e Shalës, luftëtarja si patrembur e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Emision tematik, kushtuar dëshmores e lirisë, Fatime Hetemi nga Bistrica e Shalës. Kresht bardha e lashti lire kishte humbur që të sim farat fillim marsit të përgjakur. Me kokën të e qilë në këmbët të thellë në lumin e bardh, mbante të vesh dhe së gjeton të kujdeshëm. Gjiri saj zim të përbrenda si kazani valuar. O sot, o kur. Shugulloj në ndeu i kodrës e praruar nga zëri i zboletinit, i kadri Bistricës, i Ukshin Kovacicës, i Ahmet Selaktit, i Beqir Botës, i Ahjakut Lovcit, i Bislim Bajgorës. O sot, o kur, mbajte niso në malet e lugjet për rreth. O sot, o kur, thiri edhe vasha e verishtave të Bistricës e Shalës. Vajza që e prej Ylberin bëhet djalë, besonin të vjetrit. Ah, jo, Ylberi nuk e patën prekur as Nora, as Tringa, as Bikja, as Ajetja, as Shota, as Ibja, as... Një shqipe mali mlodhi krahët dhe pluturim të nëzitoj drejt flakës së luftës çlirimtare. Atje ku kriste dy feku buleron të e bardha ditë. O vëllezërit e mi të dashur, nëse duhet të vdiset, vdekje më të bukur se për atë dhej nuk mund të ketë. Foli vajza që i gufon të gjaku në zemër, kur dëgjon të bubullima duke e tundur dheu në drenicë. Ashtu është e jona motër, ashtu. Ta një zërë dy vëllezrit e saj, Behzgjeti dhe Bashkini pa u hamendur fare. U vaft pushka e mbar e dalshi faqe bardh. Uroi me loqë këtë zemrës në nën Hanifja. Pa që u racën e mos në i korit një armët e të pareve. Porositja dhe babzeqiri duke i për cilë largë e largë për në likocin heroik. Hana e nësëruar të lejisej në përshjelin e për flakur, kur tre shkëmbinju shkëputën nga mejdani i sokoleve dhe morën në rokullim. Dimër i vështirë që a i vitit 1977, kur erdi në jetë vajza të polake që e pagëzuan Fatime. Lisat rënkonin nga barë e rëndë dhe borës, e bishat përcisnin nga cari. Tri krisma mamzere e trazuan bjeshkët e përgjumura. Djalë lindi, djalë, menduan të gjithë. Djalë shkuar djalit, tha i ati fëtyrqeshur e buzëgaz, dhe kishte të drejt. Vashëza e shëndosh si molla në gemë, çdo ditë lëshon të shtatë dhe burërohej. Zakonisht qëndron të në përoda burrash, ulej këmbëkryqë dhe me andje për cilë të kuvendimet dhe këngët e trimëris. Aty edukohi mirë e mbarë në frimën kombëtare, i shtohej atë dhe dashuria dhe urrejtja për shkelësit e pabesë. Edhe në shkollë dallohi prej të tjerëve. E urt, e sjellshme fjalë pakët, e zgjuar dhe shumë kurrështare. Fotot e cerbereve serb nuk i duronte dot në shkollën e saj. Shumë e rihoqi dhe pse kërcënohej me përjashtim. Dhe ja, vitet rridhnin lumë. Plasi edhe lufta në Drenicë. U sakatos Qirezi e Likoshani. U thurë dhe epopeja lavdishme jasharajve të pavdekshëm. U mbush kupa dhe zemra e saj nuk duroj ma.
la pajën e nësërisë dhe rroku armët e lirisë. Teja, sakrifica, mbjetis, rushish e rushin dhe piqet, thosht ajo. Shkëndijat e parat e zjarit e liris po i hithte edhe matan lumit, në anën e saj, në bjeshket e paepurat e shales. O e dagajim, qëndër të prikshme kam parë mbrëm. Polipatinja duke e pshirë automatiku në pistë rusë, grabitu në përleshin e djeshme me Jack Pierce-it, shpirt katranofsur. Lërët e keqen, motra, mos u avar veshin atyre bestytnive të sikaluarës, ja ktheo ajo duke e orientuar bisetën gjetëk. O e trimresha, pastroni mirë e mirë se si shpo duke do të kemë punë të uruarat. Poli me zëburri sa u drodh bjeshka për balë. Komandant Fehmi, i cili nuk ishte qiste syrë nga ca gjurbitës të rgjatura, andej nga pritet e vinin hasmit shekullor. Djeli kishte përfunduar ka her pas bjeshkës dhe tere merte pushtetin. E mërkura 23 shtatorit një vitit në 1998, po ikte në styqafjet e pak them. Nata e rejters, qyqavicës ju kishin shtuar e rrubat në balë. Oh, sa keq, sa në gjantë e kështu pritej o gurizi, mërmërisnin vendësit që ja dinin huqet. Të gjithë të tërhiqen thejlë më thejlë në male, të gjithë dhe ushtarët le të vend pas populatës, u dëgjua urdhri i prejeri komandantit. Ah, jo, jo, unë nuk largohëm do që këtej, kurën e kurës. Si ore, tja këthej shpinën datës gjerë, që ashtë shumë e deshi, sarë këtheja në vendingin në përcilët e dërë në Mitrovicë. Po së tërgjushin, kadri Bistrica ndjes past, si do dhe pronte në këto rastesh. Aja të botë veti treti me rifatin në regjepin, gjithë ditën luftuan dhe qëndruan për balë batalionit qetnik që kishtë mësyrë tokat shqiptare. Në fundi doli në medan bajdozit e zi dhe shtriu për tokë. Kujdes nga e majta, Fatine, bëjti me sa zë që kishte gjeva. Ashtu, të lumtoj së kolesha e shales, asën sa miru apunove qenve të pabes. O komandant, mos me mba mëri që nuk të dëgjova. Besoj nuk të kam koritur. Shi për para si nëzim fusha nga djajtë së t'i vosur në barën brapsht. Gjaku i shkon të reke. Me zim baj. Ashtu shtinte pa undaluar dhe lakpostën e komandantin i cili më nuk po e ndjente. Krismat pushuan. Guri plakës në gëri pagoj. Nga largë vinte një zënjë mbël bilbili. Sa bukur kënga dhe pavdeksia. Mes dy komandantës shkëlqen të lullë kuqë e liris, Fatime dhe Qirhetemi nga Bistrica e shales. Dëgjuat, Sokolesha e shales, luftëtarja si patrembur e ushtris që lirimtare të Kosovës. Tekstin e shkroi Bedri Tahiri, lexuan Sabrija Haxhiu e Arban Qeriqi, operator Fatmir Gjinovci, e përgatiti Ahmet Qeriqi.